është ndorë shqiptarëve, ta refuzojnë. Qoftë njërin, qoftë tjetrin, që është e njëjta gjë, janë dy faqe monedhë dhe të zgjedhin alternativën, është detyra jon, t'ju ofrojmë këtë alternativë dhe do t'ju ofrojmë edhe në terren grupeve të interesit për të zhbërë çdo lloj censure dhe blokade, e cila me siguri jo që nuk do të përmirësohet, por vetëm do të përkeqësohet, sepse këto janë, si më thënë, fenomenet normale të një krize të gjithashme politike, është edhe kriza medias, por megjithatë ne do bëjmë gjithçka që shqiptarët ta kenë këtë ofertë, ta kenë këtë ekip me kandidatët për deputet. Unë personalisht do të jem kandidat në listat e hapura, ne do ta refuzojmë modelin e listave të mbyllura. Në Tiranë apo s'është vendos akoma? Do vendoset, por në çdo rast unë personalisht vendimin e kam të jem kandidat në listat e hapura. Sigurisht do të bëjmë gjithçka që ky model të rrezon, që ka të kushtetuese, por në çdo rast ky është vendimi im dhe jemi në konsultim me strukturat tona, me strukturat drejtuese, por dhe me aleatët tanë për të zhbërë efektet negative të këtyre ndryshimeve. Aksioni politika fat shkurtër, pra në 2-3 muajt çfarë do të bënin? Organizim terren, programi, shpalosje programit, ndërtim i ekipit kandidatëve për deputet dhe shkuarje derm-der tek familjet shqiptare, tek grupet e interesit për t'u shpjeguar që nuk kam pse të mbeten sklever apo në fatin e Ramës apo Berishës, po ka një alternativë reale politike e cila ju shërben atyre dhe familjeve të tyre dhe jo interesave personale. As të Ramës, as të Berishës dhe të askujt tjetër.